Po normalisht, domethënë Katari është ai fat që merr pjesë në këtë kampionat botëror, sepse është Nikoqiri dhe fati i tij që merr pjesë, domethënë se Katari po mos ishte Nikoqiri ndoshta deri tani nuk ka marr pjesë asnjëherë dhe fati i tij. Unë e pash ndeshjen dhe me të vërtetë ishte një ekip ekuadori shumë më dominant dhe ishte një fitore shumë e merit. Më thonë, një ekip që i ka shumë futbolistë që edhe që lozi në për kampionate, në për ekipa shumë të fortë të Evropës. Ndërsa, Katarit, më thonë, ishin disa letarë që nuk i kam dëgju asë njerë. Po, i gjithë... Dhe pikërisht hyra dhe ju interesova për ekipet që i ka Katarit, dhe më thonë, kishtë shumë futbolistë që ishin në për këto ekipet e nështë Arabi Saudike, apo disa ekip të Katarit, ose të ati rejtë ati ku janë, dhe ishin gjithë futbolistët që nuk ishin në për ekipet e veta, që nuk ishin standard. Dhe du të thëmë që me të vërtet nuk e kuptoj këtë si ka mundësi lejtari kombëtarës të tjetë dhe të merë pjesë në kampionat botëror dhe nuk është, në më tonë, mund të ndodhë një, dy, apo, por e gjithë ekip ishtë që ishin lejtarë që nuk ishin standard në për ekipet e veta dhe marim pjesë në kampionat botëror. Ishtë normalisht që Ekuadori ishtë një ekip shumë e fort dhe që ka marrë shumë herë pjesë në për kampionate botërore dhe është një ekip Ameriko-Latine që e dim që futbolin në Amerikën Latine luhet shumë fuqishëm dhe shumë... Evropa, Amerika-Latine, kjo ka qenë beteja e përhershme në kampionatet botërore. Sigurisht, Ekuadori nuk është ndoshta Argentinë në Brazil, por prapë se prapë mendoj se për këto ekipet e lindjes, dhe më thonë është mendoj se shumë e fort dhe... Ka shumë futbolist në Premier Liga në Anglezën, në Brighton, ka në Belgjitë... O, është edhe ai që bëjë gërshënu si, dhe më thonë Valencia, është një futbolist i Fenerbahçes, dhe më thonë një futbolist shumë i mirë dhe ishte i daluar në teren. Mendoj se ndoshta edhe pas këtij kampionati mund të bëjnë edhe një transferim edhe më të madh. Po në mënyrën më origjinale Fenerbahçe ka urruar shënimin e dy golave të Ener Valencisë. E kemi postimin në Twitter, nëse mund regjia ta, është shumë një fotografi origjinale e kanë vendosur në Twitter. Është pikërisht Ener Valencia, luan ka Fenerbahçe. Fotoja që bëri buj mes Ronaldos dhe Mesit duke luajtur sha, Fenerbahçe e ka vendosur dhe Ener Valencia si ndoshta edhe erojnë e partë të ditës së partë të futbolit këtu në Katar. Si dhe qoftë, Arben, duke që për një klas ishte me fort Ekuadori në Katar. Unë pa duke shumë që ishte në fillim, dhe më dhe ishte edhe goli e parë në minutën e tretë, por falë në varit që me të vërtet, vetëm vari mund të akapa që është pozitë jashtë loje dhe edhe pse pozitë jashtë loje prapë se prapë e pritësha varin që ta dëshmë se ku, se me të vërtet nuk pash asë një milimetre të vogël që mund tjetë jashtë loje, por ja që si që da varin që i kamba pak me centimetrat vogla dhe u po që është një fëllim që Ekuadori po e dominon lojën dhe ishte me të vërtet më i fuqishëm.